Jeni me Ditari në orës 13 në A2CNN dhe pas pak do të ndiqni. Askush nuk do t'jeti paprekshëm. Ambasada amerikane video informuese mbi funksionimin e strukturës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit, SPAK i pavarur dhe i depolitizuar. Do të ndjek penalisht korrupsionin e zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të lartë, është mesazhi i saj. Në vend të betimit, Valdrim Pjetri dorëzoi shenjat e gishtave për prokurorin, ndërkohë Bashkia e Shkodrës do të vijojë të drejtohet nga Voltana Ademi. Socialistët konstituojnë mes protestash Këshillin Bashkiak të 30 qershorit. Lajmi i keq për ekonominë, kurren eksportet në 7 muajt e parë të vitit, shkak është vlerësimi i fortë i euros dhe rënja e prodhimit të energjisë elektrike. Zonja dhe zotëri, po ritakohemi sërish me Ditari në orës 13 në këtë transmetim të drejt për drejt në A2CNN. Në minutat në vijim do të keni mundësi të merrni të tjera informacione nga aktualiteti në vend dhe jo vetëm si këto. Replika mes Putin dhe Macron gjatë takimit të zhvilluar në jug të Francës, kreu i Elizes i kërkoi homologut të respektojë të drejtën e qytetarëve për të protestuar, por Putin u kundërpërgjigj se nuk dëshiron manifestime si ato të jelekëve të verdhë në Rusi. Juventus pranë mbledhjes së Neymar 100 milion euro plus Dybala. Torinezët kanë poshtur konkurrencën e Barcelonës dhe Realit të Madridit, Parisi gati të jap dritën jeshile për këtë transferim. Tremitja gjatë ditës është një kënaqësi nga e cila shumë kanë të vështirë të heqin dorë, por sipas një studimi të ri, nevoja e tepruar për të fjetur gjatë ditës mund të jetë një simptom e hershme e sëmundjes së Alzheimerit. Me aktualitetin e orëve të fundit në vend, e nisim edhe këtë hapësirë informative të orës 13. Ambasada amerikane vijoi të shpjegojë reformën në drejtësi përmes videove që publikon në mediat e saj sociale. Pas vetingut dhe gjykatës kushtetuese, selia diplomatike e SBA-s është e fokusuar këtë herë te SPAK, struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit. Ambasada shpjegon se si shtrëngesat në kushtetut dhe ligji garantojnë pavarësinë dhe depolitizimin e SPAK në ndjekjen penale të zyrtarëve dhe ish zyrtarëve. Ambasada amerikane shpjegon se për të parandaluar kapjen e prokurorëve të SPAK, ata do t'i nënshtrohen monitorimit të vazhdueshëm të financave dhe telefonatave të tyre. Video përfundon me mesazhin garantues se me SPAK askush nuk do të jetë mbi ligjin, askush nuk do të jetë i paprekshëm dhe i gjithë vendi do të përfitojë nga kjo. Penalisht të paprekshmit e Shqipërisë. Këtu përfshihen zyrtar të tanishëm dhe ish zyrtar të lartë. Antarët e SPAK emërohen nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, jo nga politikanë dhe zyrtar të korruptuar. Po ashtu, të gjithë antarët e SPAK do duhet kalojnë në rivlerësimin, vetingun. Prokurorët e posaçëm do t'i nënshtrohen monitorimit të vazhdueshëm të financave dhe telefonatave të tyre për të parandaluar korrupsionin apo kanosjen e tyre. Kjo bazohet në modele që janë përdorur në vende të tjera, të tilla si Kroacia dhe Rumania. Kushtetuta i jep SPAK-ut fuqinë dhe pavarësinë për të kundërvënë korrupsionit në nivel të lartë. Duke qenë se është në kushtetut, kjo do të thotë që të paprekshmit nuk mund ta ndryshojnë atë. Me pak fjalë, SPAK do t'i kundërvihet niveleve të larta të korrupsionit. Me SPAK, askush nuk do të jetë mbi ligjin, askush nuk do të jetë i paprekshëm. Ndërkohë, kryetari i opozitës vijon akuzat për korrupsion ndaj qeverisë. Lulzim Basha llogarit 1.7 miliard euro dëm ekonomik, shkaktuar sipas tij në 6 vite nga qeverisja e Edi Ramës. Bashkë me denoncimin, Basha numëron edhe arsyet. Lidhjet e Edi Ramës me një grush biznesmenësh grabitqar që ndajnë paratë dhe pasurit me njëri tjetrin, përmes vjedhjeve me koncesione, me PPP, me tendera, me leje ndërtimi dhe me ligje speciale. Basha thot se 1 në 3 familje shqiptare nuk kanë të hanë, kur miliarda euro janë vjedhur, abuzuar dhe shpërdoruar nga Edi Rama, këto 6 vjet që siç akuzon ai u shërben kriminalëve, të fortëve dhe oligarkëve. Që ta shpëtojmë Shqipërinë nga kjo bandë, duhet ta largojmë Edi Ramën, shkruan lideri i opozitës në Facebook.
E ditën kur supozohej se do ta bënte betimin si kryetari i Bashkisë së Shkodrës, Valdrim Pjetri shkoi të depozitoi gjurmët e gishtrinëve në laboratorin shkencor pranë Ministrisë së Brendshme. Në limitet e afatit që përcakton ligji, Pjetri u përgjigj kërkesës së datës 9 gusht nga Drejtoria e Dekriminalizimit, e cila kërkon verifikimin dhe hetimin e të zgjedhurit vendor në 30 qershor në Shkodër. Drejtoria e Dekriminalizimit u vu në lëvizje në fillim të muajit gusht pas një kërkesë padije që Partia Demokratike depozitoi pranë organit qendror të akuzës. Bashkë me padin, juristët e PD-s dorëzuan edhe vendimet të prokurorisë italiane që sipas tyre vërtetojnë dënimin me 18 muaj burg për trafik narkotikësh nga ana e Valdrim Pjetrit vite më parë. Sipas këtyre dokumenteve e ka pranuar fajin dhe është dëbuar nga Italia. Ndërkaq forcat e ndërhyrjes së shpejtë arritën të garantojnë një ceremoni normale të konstituimit të Këshillit Bashkiak të Shkodrës, dal nga votimet e 30 qershorit, por qindra protestues të opozitës kishin rrethuar godinën ku ishin mbledhur socialistët, që megjithse ishin të vetëm në votime, sërish nuk do ta kenë kryetarin e Bashkisë së Shkodrës. Të rrethuar nga qindra protestues të opozitës, socialistët e votuar për Shkodrën qëndruan disa orë nën kushtet e një shtetërrethimi, për aq kohë sa u konstitua Këshilli i Ri Bashkiak. Jashtë ambienteve të bibliotekës së universitetit, policia mbante nën kontroll turmën e irrituar të organizuar nga Partia Demokratike. Opozita është në prag të humbjes së një prej bastioneve të së djathtës për herë të parë që pas rënies së diktaturës. Në sallë ra në syprania e Tom Doshit, kreu të Partisë Social-Demokrate dhe deputeti zgjedhur në Shkodër. Njolla që la pas Valdrim Pjetri, i dënuar në Itali për trafik droge, vetëm sa e ka shtuar revoltën e votimeve një partijake më 30 qershor. Justifikimi i socialistëve se ata u gënjyen në mirëbesim, duket se nuk mjafton, po të llogarisim radhën e deputetëve dhe kryebashkiakëve të tjerë që u kapën nga dekriminalizimi. Kryetari i Këshillit Bashkiak u zgjodh Brisela Kadia pa konkurrencë. E vetme nga radhët e Partisë Demokratike në sallë, kryetari aktuale e Këshillit të Qarkut Greta Bardeli u përfshi në një incident nga anëtarët e pranishëm. Jeni në kundërshtim me ligjin dhe ta dini shumë mirë që do marrni përgjegjësi, jo vetëm kushtetuese por edhe penale, gjithë secili prej jush. Jashtë sallës ku ishin mbledhur socialistët, përplasjet me policinë u shpërsuan në momentin kur dolën anëtarët e sapo betuar të Këshillit të udhëhequr nga deputeti Doshi. Ndaj tij dhe të zgjedhurve të majt, protestuesit hodhën shishe plastike dhe gur. Për gjitha këto venime i merr Edi Rama. Për këtë mund që të flasë në emën të Edi Ramës. Përmes sekretarit të përgjithshëm Gazment Bardhi, demokratët folën për uzurpim të institucioneve. Ishte një cirk i palishëm, i një qeverie të palishme, ka grabitur me krimin pushtetin qendror, sot tentojnë grabiste po me krimin pushtetin vendor. Në Shkodër dhe në gjithë Shqipërinë nuk kam për ta gëzuar asnjë. Protesta përfundoi pikërisht në zyrën e kryetares aktuale të bashkisë Voltana Ademi, e cila tha se do të qëndrojë në detyrë. Unë do të kem detyrën edhe përgjegjësinë nga ana tjetër që të jem kryetare e Bashkisë së Shkodrës deri në momentin sa më të shpejt për të gjithë ne, e jo vetëm për Shkodrën, por për gjithë Shqipërinë, ku ne shqiptarët, ne shkodranët, të sigurojmë zgjedhje të vërteta. Nga ana tjetër, kryetari i grupit parlamentar socialist Aulan Balla i kërkoi ndjes qytetarëve të Shkodrës për kandidaturën e Valdrim Pjetrit. Në një mesazh në rrjetet sociale, Balla shkruan se Partia Socialiste i shpreh ndjes komunitetit të nderuar të Bashkisë së Shkodrës për situatën e krijuar pas dorëheqjes së detyrueshme të kryetarit të zgjedhur të kësaj bashkie. Në të njëjtin mesazh, Aulan Balla gjithashtu i drejtoi një mesazh të tërthort presidentit Meta të shpall një datë rrezgjedhjesh, por pa e përmendur direkt atë. Institucionet e ngarkuara nga kushtetuta dhe ligji duhet të marrin përgjegjësi që u takojnë në situatën e krijuar, e mbyll statusin e tij kryetari i grupit parlamentar socialist.
Ndërsa eksportet shqiptare janë të kurrur në 7 muajt e parë të këtij viti, duke reflektuar zhvlerësimin e fortë të euros dhe rënjen e prodhimit të energjisë elektrike. Lajmi i keq për ekonominë në kushtet kur eksportet janë një ndër gjeneruesit kryesor për rritjen ekonomike në vend. Zhvlerësimi i euros dhe rënja e prodhimit të energjisë nga thatësira kanë goditur eksportet shqiptare, që janë edhe një ndër burimet e rritjes së ekonomisë. Instituti i Statistikave raporton se gjatë 7 muajve të këtij viti, eksportet arritën vlerën e 180 miliard lekëve, me rënje 2.6% kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë. Grupet që kanë ndikuar në këtë ecuri negative janë mineralet, lëndët djegëse dhe energjia elektrike, materiale ndërtimi dhe metale si dhe tekstile dhe këpucë. Këto të fundit që një ndryshe dhe si fasonet kanë qenë një ndër shtyllat që kanë mbajtur në këmbë eksportet tona, por rënja ishte paralajmëruar që kur nisën luhatjet e forta të kursit të këmbimit. Rënja e eksporteve është një lajm i keq për ekonominë pasi është një ndër gjeneruesit e saj. Rritja ekonomike u ngadalsua ndjeshëm në pjesën e parë të këtij viti dhe tkurja e eksporteve nuk premton për një rikuperim të saj në pjesën e mbetur. Sot është dhe afati i fundit që shoqëritë aksionere mund të përfitojnë nga lehtësia fiskale që qeveria aplikoi për to, uljen e dividendit në 8%. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve njofton se afati deri nesër vlen përfitimet e pashpërndara të realizuara në vitin 2018, përfshi rezervat dhe fitimet e kapitalizuara, ndërsa përfitimet e pashpërndara të realizuara në vitet 2017 e më parë përfshir afati që biznesi ka në dispozicion është 30 qershori. Administrata bën të ditur gjithashtu se në rast se nuk zbatohen kushtet e mësipërme për vitin 2018 më përpara, tatim paguesi do të paguaj 15% tatim mbi dividendin. Bizneset të cilat tregtojnë mallrat e akcizës do të kontrollohen për një periudhë 3 vjeçare dhe jo vetëm për vitin aktual. Ministra e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj ka paralajmëruar masa të ashpra për të gjitha subjektet që kapen në shkelje. Kontrollet për anti-informalitetin tek mallrat e akcizës nuk do të bëhen vetëm për stokun e këtij viti, por do të shtrihen për 3 vitet e fundit. Paralajmërimi u bë nga Ministre e Financave Anila Denaj, e cila ka evidentuar se këto subjekte që tregtojnë mallra me akcizë janë ato që bëjnë më shumë evazion në Shqipëri. Kontrollet mbulojnë periudhat e pakontrolluara më parë nga strukturat doganore, por në çdo rast që është analizuar është marrë në konsiderat minimalisht periudha 1 janar 2018 deri në momentin aktual. Në fazën e dytë të planit operacional, brenda vitit korrent, verifikimet do të kryhen për një periudhë 3 vjeçare, ashtu siç parashikohet nga legjislacioni doganor. Kontrollet e mallrave të akcizës nuk do të përqendrohen vetëm tek karburantet, por edhe tek duhani dhe pijet alkolike. Deri më tani aksioni ka ndihmuar financat që të mbushin arkën e shtetit dhe të kompensojnë një pjesë të humbjeve të shënuara nga mosrealizimi të ardhurave në 6 mujorin e parë të 2019-s. Qeveria do të pezullojë aktivitetin e biznesit të guroreve në malin e Tomorit, ndërsa do të shpallë edhe këtë zonë park kombëtar. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi deklaroi se nuk do të lejohet dëmtimi i kësaj zone pavarësisht vendimit të gjykatës në favor të bizneseve. Qeveria nuk do të lejojë dëmtimin e malit të Tomorit nga biznesi guroreve, pavarësisht vendimit të gjykatës administrative të apelit në favor të subjekteve private. Ministri i Turizmit Blendi Klosi deklaroi se mali i Tomorit do të shpallet park kombëtar, duke zgjeruar edhe artën e mbrojtjes së tij. Do të marrim një vendim të shpejtë, besoj të Këshillit Kombëtar të Rregullimit të Territorit për të miratuar zgjerimin e hartës parkut kombëtar të Tomorit. Do të marrim një vendim qeverie për ta rishpallur park kombëtar zonën e Tomorit, pasi hilet e gjykatave për ta çuar në gjykatë për të zgjatur me vite tëra sistemi gjyqësor, do ta shkatronte përfundimisht atë zonë duke bërë atë të parikuperueshme. Gjatë një dëgjese me ekspert të mjedisit, pedagog të Fakultetit të Shkencave të Natyrës apeluan për mbrojtjen e trashëgimisë natyrore që mbart mali i Tomorit. Shumë pjesë e këtij mali mbetën jashtë zonës, dhe pastaj u masakruan në mënyrë sigurisht tu ka përgjegjësi. Unë do të thoshe që kanë përgjegjësi ligjore persona që kanë firmosur në ato që quhen dokumenta të vlerësimit të ndikimit mjedis, që i kanë dhënë mundësi që të zhvillohen aktivitete pikërisht aty ku janë bimët endemike. Patjetër fare që aty kanë ekosisteme, aty ka bimë kafsh që jetojnë vetëm aty. Dhe nëse ne i heqim, nuk ka asnjë shans tjetër që ato të mjetojnë. Ministria e Mjedisit do ta ankimojë vendimin e gjykatës administrative të apelit, ndërsa qytetarët e qarkut të Beratit kanë nisur mbledhjen e firmave
për shpalljen e malit të Tomorit, zonë të mbrojtur. Të nderuar shikues, në studion e Ditarit jemi rikthyer drejt për drejt me kryeredaktorin e gazetës Mako, Enton Palushi, i cili është bashkuar me ne për diskutuar mbi gjitha zhvillimet e fundit, natyrisht edhe parashikimet për të ardhmen. Mirë se erdhët. Mirë. Zoti Palushi, ndërkohë që u duk se gjithçka i është nështruar qetësisë së kësaj stine dhe këtyre muajve që është edhe rëndom, tashmë është ambasada amerikane e ajo e cila na sjell në vëmendje dhe na rikujton shpresën që kanë shqiptarët nga SPAK për zyrtarët dhe ish zyrtarët. Na garanton se është një organ i pavarur, do të jetë i depolitizuar dhe nuk do të lërë njerëz të pandëshkuar nga radhat e zyrtarëve. Pse vjen ky sinjal dhe pse zgjidhet ky moment kur duket se gjithçka kishte rënë në qetësi? Mendoj se ka të paktën dy arsye se përse ambasada amerikane po publikon këto video të shkurtra për të na shpjeguar se si do funksionojë reforma në drejtësi ose si do të funksionojnë disa nga organet më të rëndësishme të reformës në drejtësi. E para është padurimi i njerëzve për të parë frytet e reformës, domethënë vonesat që ka vonesat që kanë ardhur për shkak të mosngritjes këtyre organeve të reja, por edhe për shkak se ne kemi ngarkuar shumë pesh tek disa prej këtyre organeve të reja që do ngrihen tani, sidomos te gjykata kushtetuese edhe tek SPAK. Për të ulur, si thua, nivelin e pritshmërive, po për të qetësuar qytetarët, ata po publikojnë disa mesazhe ose disa mesazhe të shkurtra. Megjithatë, nëse unë personalisht do isha personi që investon shumë në këtë reformë, ose nëse do isha vërtet ai që ka interes jashtë zhvillimeve shqiptare, jashtë politikës shqiptare, për të parë se si ecën në reforma në drejtësi, do isha i shqetësuar nga mënyra se si e përdor qeveria këtë reformë dhe mendoj se kjo është një arsye se përse amerikanët po nxitojnë për treguar që reforma është e pakapur, do jetë e paanshme dhe do të jetë e drejtë. Sepse këto 3 vite qeveria e ka përdorur kaq shumë reformën në drejtësi në favorin e saj, duke treguar se ajo do të ndëshkojë, por me sa duket do të ndëshkojë kundërshtarët, ish zyrtarët, por në të vërtetë shqiptarët duan të shohin që reforma në drejtësi është një reformë e cila ndëshkon më së pari ata që janë në pushtet, sepse ata janë, si thua, më të frikshëm nga pikpamja e mosndëshkueshmërisë, ata janë më të frikshëm nga pikpamja e përdorimit politik të kësaj reforme, kështu që ky mesazh më së pari duhet i drejtohet qeverisë ose paktën qeveria duhet ta lexojë si një mesazh që i shkon asaj. Pra, besoni se faktori amerikan në këtë rast është i ndërgjegjshëm për këtë lloj përdorimi ose loje që ka bërë qeveria shqiptare dhe jo vetëm me këtë reformë? Edhe sikur të mos jetë i ndërgjegjshëm në këtë momente, ata duhet ta kuptojnë se gjithë skandalet përndojnë mbi qeverinë. Shqipëria, do të kemi parasysh Alba, Shqipëria ka parë pranga, Shqipëria ka parë zyrtar të lartë në përburgje, ish ministra, ish deputet ose deputet, guvernator e tjerë, do të thënë kemi parë pranga, por nuk kemi parë personazhe të rëndësishëm të cilët jo vetëm janë njerëz me pushtet, por që lëvizin edhe veglat e tjera të pushtetit. Do të thënë në këtë moment mund të arrestohet një ministër, por ndoshta ai ministër është thjesht një marionet. Pra ka pasur koka turku, le ta themi, dhe jo arrestimet mirëfillta në vendet e duhura. Njerëz që janë marioneta e tjerë, por ne duam të shohim të goditen, si thua, vatrat të rëndësishme të pushtetit, pushtetit ekonomik, pushtetit kriminal, pushtetit politik e tjerë. Ky duhet jetë edhe fokusi i SPAK. Nëse ata nisin duke arrestuar ish zyrtar, dhe mirë do bëjnë ndoshta, nuk do japin një sinjal të mirë, nuk është ky një mesazh i mirë për gjithë shqiptarët. Nëse godasin persona që janë aktualisht në pushtet, të cilët kanë mundësi që të lëvizin gjërat, atëherë do japin një sinjal të rëndësishëm për shqiptarët. Edhe një gjë tjetër, ata nuk duhet të synojnë që të godasin, sepse e kemi diskutuar edhe herë tjera. Thesi e abuzimeve shumë i madh në Shqipëri dhe tani gjithë po presin SPAK ku do e fus dorën, domethënë ka do nxjerr aty. Ose ku do ta nisim më saktë. Ku do ta nisin, domethënë njerëzit pyesin, ku do nis SPAK? Edhe unë pyes vetë. Ata duhet ta nisin aty ku lëviz paraja e madhe dhe ku lëvizin parat të cilat dëmtojnë taksapaguesit shqiptar. Domethënë janë disa koncesione të rëndësishme, të cilat vërtet janë shumë të rënda për barrën e shqiptarëve. Ky është targeti sipas jush, zoti Palushi, aty duhet të nisim. Targeti, paraja duhet jetë targeti. Nëse ata i vjen një zyrtar i cili ka bërë ndonjë zullum të vogël, atëherë për mua nuk është shumë e rëndësishme. Pra duhet të ndjekin paratë, duhet të ndjekin paranë e madhe, e cila është kosto për qytetarët. Nëse nuk e bëjnë këtë,
për mua është e kotë që të shpresojmë të shohim pranga, sepse edhe prangat nuk është se kanë një vlerë të madhe në kushtet ku jemi sot, ku si thua projektet më dha dhe shumë të rëndësishme por rëndojnë mbi Spaku duhet të ketë formulë, po më thoni ju, piramidën e përmbysur, të nisë nga paraja e madhe duke shkuar gradualisht tek ato zullumet e vogla. Absolutisht, nëse ja del për këtë, unë e quaj sukses. Nuk kanë qenë inkurajuese dhe rikujtesë vetëm këto video që vinë nga ambasada amerikane. Tonë kritike ka pasur vazhdimisht. Matthew Palmer ka qenë me tonë kritike dhe shumë të ashpra pas 30 qershorit. Komiteti i Helsinkit dhe më pas edhe zërin Amerikës e kemi parë pothuajse me një fushat intensive me tonë shumë kritike ndaj qeverisë aktuale. Po nisi me teatrin, koncesionet, aferet korruptive, të cilat i kanë përmendur pothuajse në çdo edicion. A janë këto paralajmërime? Nga gjitha reagimet, ne përpiqemi të lexojmë disa sinjale nga amerikanë, në përgjithësi zoti Palmer ka bërë komentet më të forta së fundmi, edhe zoti Bob Hand ka bërë një deklaratë e cila nga pikpamja diplomatike është e fortë. Ka thënë që kjo qeverisje ka prirje shqetësuese. Dhe kaq mund të shkojnë në një kuptim deklaratat e diplomatëve të lartë amerikanë ose të njerëzve të rëndësishëm të Washingtonit. Por investimi i tyre së fundmi për historinë e memorialit turk në Tiranë më ka bërë më shumë përshtypje nga gjithë këto elementë tjerë, sepse kur flasim për Shqipërinë dihet që Shqipëria është një vend i mbushur me afera korruptive, me histori i krimit organizuar e tjerë. Por ky element është vënë në dukje sidomos nga zëri i Amerikës dhe nga disa historianë ose ekspertë të njohur të Washingtonit, jo pa qëllim. Për shkak se ai është një sinjal që i tregon Washingtonit ose Bashkimit Evropian dhe Deutsche Welle e thekson një gjë të tillë se ku po shkon Shqipëria në një tendencë të përgjithshme makro të qeverisjes. Pra Shqipëria po shkon drejt një sistemi autoritar për shkak se po përpiqet ose të vendoset në diktatin e një vendi me tendenca autokratike si Turqia, ose po emiton atë, ose pra, do të thënë, ky sinjal për ta është më i rëndësishëm dhe mendoj që kjo ka kaluar pak pa shumë vëmendje në mediat shqiptare. Pra, ju keni bindjen se memoriali turk aq shumë i diskutuar së fundmi është një lloj prove për dyzimin e Shqipërisë. Ndoshta edhe një dëshirë për ta demonstruar atë. Është gjithmonë një provë. Më ka bërë përshtypje kryeministri shqiptar ose më vonë edhe kryebashkiaku ka një tendencë ose duan të thonë që mënyra se si na vlerësojnë ndërkombëtarët ose si na vlerëson Bashkimi Evropian është pagatësisht një provim të cilin ne japim një herë në vit. Domethënë e japim në qershor dhe pastaj muajt e tjerë janë të parëndësishëm. Ndërkohë që Shqipëria është gjithmonë në monitorim. Është në monitorim vazhdueshëm sepse të gjitha këto janë sinjale që i jepen Washingtonit ose Brukselit me gjitha këto veprime. Dhe në momentin që bëjnë një veprim të tillë, ata i japin sinjale Washingtonit, i japin sinjale Brukselit, i tregojnë se si thua po qeveriset ky vend. Përveç se korrupsion, përveç se krim të organizuar, drog, por tani edhe këto tendenca që për mua janë të rrezikshme ose Megjithatë, politika ndërkombëtare, faktori amerikan aktualisht dhe mediat e huaja duken më të interesuara për rastin shqiptar në këtë moment, ndërkohë që palët në vend duket se kanë mbetur në pozicionet e fundkorrikut. Asgjë nuk ka lëvizur në javët e fundit, ndoshta edhe për shkak të stinës, apo nuk kanë vullnetin dhe nuk duan që diçka të lëvizë në këtë moment. Në vërtet ishte menduar që Gushtin do ishte vërtet një stin pa politike, do kishte ngjarje kronike ose do kishte ngjarje ekonomike, por ka prodhuar dhe ngjarje politike. Ngjarjet e Shkodrës janë ngjarje të rëndësishme politike. Ato në një farë mënyrë, pavarësisht se ne jemi në një situatë ku njerëzit janë me pushime dhe ndoshta nuk e kanë dëshirën se vëmendjen e dur, i kanë hedhur benzinë zjarrit, i kanë hedhur benzinë krizës, kanë provuar një herë tezat e opozitës se krimi i organizuar, njerëz me të shkuar dyshim po përdoren që për të marrë vota ose për të avancuar në karrierën e tyre politike me një agjendë caktuar. Kështu që ka pasur zhvillime. Në këtë kuptim kriza është agravuar, pavarësisht se ne themi kriza mund të ketë ngelur në vend. Kriza është agravuar dhe sigurisht në vend ka ngelur për shkak se nuk ka lëvizje për të zgjidhur situatën, por kriza nuk vjen gjithmonë më shumë duke u agravuar. Nuk kemi vullnet, dëshirë apo nuk ka mundësi reale që palët përafrohen? Mundësi ka gjithmonë për të përafruar, por që të përafrosh tek zgjidhja e krizës duhet të shkosh tek thelbi i krizës. Dhe thelbi i krizës është kërkesa për zgjedhje të lira të ndershme. Dhe për sa kohë ne vazhdojmë të prodhojmë, qeveria vazhdon të prodhojë skandale si ky i Shkodrës ose historisë i zgjedhjet monopartiake, atëherë ne vërtet nuk do shkojmë drejt zgjidhjes. Unë personalisht po mendoj se gjithë shqiptarët duhet të jenë të interesuar që krizat mos vi duke përafruar palët drejt një të mesme të artë, sepse nuk është e tillë situata. Nëse ne do vim drejt një të mesme të artë, atëherë do bëjmë një gabim logjik.
Unë mendoj se është e drejta opozitës dhe e drejta gjithë shqiptarëve që të kërkojnë zgjedhje të lira dhe të ndeshme me standarde. Dhe qeveria duhet të afrojë këtë, po nëse do shkojmë drejt një të mesme dhe në këtë drejtim, atëherë nuk do zgjidhim kurrë një problem. Pra, ndoshta kjo e mesme e artë nuk do të na shërbejë në afatgjatë. Unë mendoj që kurrë nuk do na shërbejë e mesme e artë, sepse në këtë rast kauza e opozitës është shumë e drejtë. Ata po kërkojnë një garë të drejtë dhe kjo garë nuk ka ardhur. Domethënë, në rastin e Shkodrës u provua që kjo garë është e cënuar edhe kur je i vetëm në garë. Domethënë, kjo mund të shërbej për meme ose për humor, por është shumë e rëndë. Dua të qëndrojmë për pak te rasti i Shkodrës, natyrisht vlen për të diskutuar. Ju besoni sepse e tillë është cilësuar, rasti Pjetri është një fitore për Partinë Demokratike, për partitë opozitare në përgjithësi, apo është një moment që vjen i mirë se ardhur për kauzën e tyre? Ndoshta një rast pothuajse aksidental që ata nuk e kishin përllogaritur kur e nisën fushatën e madhe të protestave. Ky rast është një rast që i shton elemente ekuacionit vështirë që kemi përpara. Domethënë, kemi një ekuacion, shtohet edhe një deg tjetër e ekuacionit, nuk është sigurisht opozita del një kartë morale më të fortë edhe pas kësaj, po kartën morale e ka pasur opozita edhe përpara kësaj situate. Ne duhet kemi parasysh gjithmonë Alba që jemi në kushtet kur Shqipërisë qeverisi ka ndalë disa skandale shumë të rënda. Publikimi i përgjimeve nga gazeta Bild është unik, jo vetëm për rajonin, për Europën edhe kam frikë edhe në botë duhet jetë unik një rast i tillë. Kështu që karta morale e opozitës vazhdon të jetë në xhepin e saj, ndoshta pak më e rëndë ose pak më e fortë, por është aty, domethënë. Pra, mund të përforcohet dhe të përdoret. Gjithmonë po. Më përmendet përgjimet e Bild. A besoni se episodeve të cilat ne i pam dhe bën shumë bujë dhe zhurmë, jo vetëm në vend, por edhe jashtë, mund të mos i kenë marrë fund? Mund të ketë episode të tjera të cilat do zbulojnë, lexova diçka të tillë. Kam lexuar edhe unë, kishim një diskutim, thuhet që ka informacione, mund të jenë thashë themet e verës që informacionet mund të mos kenë lidhje me zgjedhjen për me histori droge e tjerë. Është tamam se ajo historia e atij lëmshi që vjen e bëhet më i madh si top bore, por nuk e di me saktësi nëse mund të ketë të tjera informacione. Gazeta Bild ka prodhuar ose ka publikuar gjëra mjaftueshëm të rënda për të rrezuar jo një qeveri, por më shumë se një qeveri këtu në Shqipëri. Kanë bërë detyrën e tyre, kanë bërë, si thua, punën për ta bërë. Tani është koha që duhet lëvizin edhe shqiptarë, duhet lëvizin qeveria, duhet lëvizin ndërkombëtarë, sepse nuk mund të rrinë në këtë status quo të mëshme. Kjo është e gjitha. Do të vazhdojmë të mbetemi tek opozita. Natyrisht, po merr elemente të tjerë përforcues. E ka vazhduar aksionin politik dhe nuk ka bërë pushime në verë ashtu siç është zotuar. Ka denoncuar afera të ndryshme dhe po e bën pothuajse çdo ditë vetë kryetari i Partisë Demokratike. Megjithatë, a mjafton kaq për opozitën, e cila nisi bujshëm me protesta për muaj të tërë, kishte fushatën Rama Ik, të cilën e përmendin deri më sot. Çfarë duhet presim dhe çfarë po bën ajo aktualisht? Opozita po konsumon ato element që kanë në dorë, ato mjetet të cilat janë, ja ka lënë demokracia ose ja ka lënë sistemin në dorë, të cilat janë protestat, denoncimet, dhe këto do i vazhdojnë në shtator. Besoj se do ketë sërish protestat më dha, mund të ketë protesta agresive, do ketë prapë denoncimet të tjera të forta. Ka përshtypjen nga shtatori në vazhdim Partia Demokratike dhe mund të shkojë edhe një hap për te, mund të ofrojë edhe alternativë, mund të dalë me një ndoshta mund të afrojë njerëz, mund të zgjerohë si parti, mund të tregojë disa elemente më ndryshe. Por në thelb, këto janë elementet që ka në dorë opozita, këto i ka përdorur dhe i ka përdorur fuqishëm dhe mirë. Nëse rezultati nuk shihet ose nuk shihet tani, nuk do të thotë që është faji i opozitës. Ky është edhe ne nuk duhet jemi të gëzuar që po vazhdojmë qeverisim i keq ose po vazhdojmë kemi zgjedhje pa standarde. Ky nuk është një lajm i mirë për Shqipërinë tërësi, nuk është lajm i keq vetëm për opozitën ose për një pjesë të opozitës. E në këto ditë mazhoranca qeverisë vazhdon t'ju duket indiferente, duket se gjithë fuqia dhe puna është përqendruar tek aksioni anti-informalitet, që her pas here qeveria i rikthehet. Në këto 6 vite, nëse bëjmë një bilanc, ku duhet ishim dhe ku jemi? Mirë që ndalim pak tek aksioni anti-informalitet. Është një kartë ndoshta e djegur, por e përdor vazhdimisht nga qeveria për vite të tërë. Muaj pas muaj, ndoshta zakonisht në sezone turistike kur është Ky është viti 7 që përdoret. E para punës qeverisë nuk bëhet me aksione. Domethënë kjo është një rregull që nuk e them unë, e thon shumë tjerë, ja ka thënë zoti Drama që në fillim të herës, zoti Gramoz Ruçi ja ka thënë që qeverisja nuk bëhet me aksione. Qeverisja është një punë e përditshme ku organet e ndryshme, institucionet vazhdojnë punën dhe janë gjithmonë në korrent të gjërave, gjithmonë në kërkim të zbatimit ligjit e tjerë. Kështu që këto janë më shumë shfaqje verore të cilat vijnë shqiptarëve në një moment kur ata janë dhe prandaj duhet ndalemi pakës tek një element tjetër. Cila është çështja më e debatuar e momentit në sytë e njerëzve?
janë koncesionet. Janë 2 miliardë euro koncesionet të cilat do paguhen nga shqiptarët për 10 vite në vazhdim ose për 12 vite. Është një kosto që kjo qeveri po alër shqiptarëve mbi shpinë. Janë koncesione, janë të paktën 14 koncesione të cilat janë një damkë e rëndë. Atëherë, këto koncesione si ka shitur qeveria ose si ka shitur kryeministri shqiptar? I ka shitur duke u thënë që unë nuk kam fuqi të bëj gjëra, do i bëj biznesi privat. Por nga ana tjetër po shton koston se ne do i paguajmë. Pra nuk i bëj dot unë, sepse do i bëj privati. Por në këtë kushte është një pyetje shumë e thjeshtë që mund t'i drejtohet kryeministit Rama. Këto 6 vite, 7 vite që jeni në pushtet, e ke bërë shtetin shqiptar më të pasur apo më të varfër? Sepse kur vjen me kartën do bëj shtet, do thotë që e ke bërë shtetin më të pasur. Shteti është që njerëzit paguajnë më shumë dhe ka arka e buxhetit. Ose a kemi provuar ne ndonjëherë të bëjmë vetë këto punë publike, ndoshta edhe për të sprovuar? Pikërisht tu do ndalem. Pra, nëse ai do i përgjigjë pyetjes, e ke bërë shtetin më të pasur, atëherë nëse e ke bërë shtetin më të pasur këto 6 vite, 7 vite, sepse kjo është karta vetme që ka kryeministri. Unë kam bërë shtet, kam mbledhur më shumë të ardhura, kam mbledhur më shumë tatime, taksa. Këtë na ka thënë 6 vite. Atëherë nëse i ke mbledhur këto, a janë përkthyer këto në vepra të mëdha publike të rëndësishme? A janë përkthyer në shërbime? A janë përkthyer këto të ardhur që kanë shkuar të arka e shtetit në rrjetat sociale që kanë nevojë njerëzit, domethënë e kanë fjalën për ndihmë ekonomike, ndihmë sociale të tjerë. A e shohin shqiptarët këto? Unë mendoj se jo. Pra, në këtë kushte ai është i kapur mat të kjo pyetje, sepse nëse shqiptarët do kishin parë veprat e mëdha publike, spitalet, shkollat që kanë ardhur këto 6-7 vite, nuk do ishin në këtë gjendje. Mirë po, duke u bërë këta aksione në për Bregdet ose të tjerë, ai u thotë shqiptarëve, shiko, se unë kam marrë kanë keq sepse ja këta nuk po paguajnë. Janë këta, shifni këta vendos ato gjëra që bllokon edhe thotë, ja këta nuk paguajnë dhe si thua e kanalizon gjithë urrëtin e njerëzve tek bizneset e ndryshme. Thotë, jo, nuk është faji im. Unë nuk po e bëj dot. Dhe sepse nuk po më paguajnë këta. Duket se provimi me ndërkombëtarët në fillim vere dhe fillim dimri. Është fiks, domethënë urrëti për biznesmenët nga fakti që po marrin koncesionet, urrëti për biznesmenët edhe pse po hapi një lokal pa leje atje në Bregdet, e gjithë urrëtia po shkon biznesmenëve. Pra këtë po bën ai. Domethënë gjithë ky aksion është i tillë. Urrëti për Mihalin, domethënë urrëti për Mihal Kokdhimën. Pse? Sepse tani u zbuluar që ai kishte një lokal pa leje dhe pastaj qenë agresiv dhe në këtë rast ai thotë shqiptaria, është edhe agresiv ky njeri, domethënë, kurse qeveria është mirë, nuk e ka lënë 6-7 vite ose të bluajnë atë veten, por arka e shtetit është mbushur. A ja kanë parë shqiptarët hajrin e arkës së shtetit të 6 vite? Mirë, zoti Rama, i cili po mundohet të kanalizoj fajin dhe përgjegjësitë tek biznesi, nuk po bën të njëjtën gjë edhe zoti Basha me bizneset? Ka akuzat vazhdueshme në adresë të tyre. Unë shoh që zoti Basha është ndalur tek një pikë e cila mendoj se do na shoqëroj për vite e vite me radhë, sepse kjo është tema e debatit gjithë botën. Ai po ndalet te fakti që një grush njerëzish kontrollojnë gjithë pasurinë e Shqipërisë. Ky është debat që bëhet në Amerikë, bëhet në Francë, bëhet kudo, sepse një grush njerëzish do kontrollojnë pasurinë. Ky është debati i madh sot. Në Shqipëri bëhet pak më ndryshe për shkak se këta njerëz janë pasuruar edhe në forma të tjera, domethënë jo vetëm me gar, por edhe me krim, me korrupsion, me nepotizëm e tjerë. Por ai po godet një grush njerëzish, të cilët kanë marrë këto koncesione, kanë marrë ky grushti njerëzve për zotin Rama nuk është problem, domethënë, por problemi është masa tjera, ata bizneset e vogla, ata bizneset e mesme, duket sikur vetëm targeti i akuzave është i ndryshëm, shkon në drejtime të kundërta. Po, por nëse ai zoti Basha godet një grush të caktuar personash, atëherë po, këta persona duhet të godasë edhe qeveria nëse ja del dot. Këta janë njerëzit e fuqishëm. Sot kjo do jetë drama, kjo do diskutojmë kurse disa herë këtë histori, domethënë do diskutohet nëpër media, po ky do jetë problemi i madh. Ama nuk është problemi i madh biznesmenët e vegjël, njerëzit që përpiqen mbijetojnë me një biznes të vogël ose me një hotel, një restorant të tjerë. Që sipas jush sulmohen me pa të drejtë. Mënyra se si bëhet gjithë aksioni nuk më duket normale. Biznesi është shumë delikat kudo në botë, domethënë është frym edhe biznesi. Kështu që nuk më duket i drejtë. Nëse ata kanë ndërmend, atëherë do godasin koncesionet e mëdha, të cilat po marrin shumë para njerëzve. Si mund të mos godasin një koncesion i cili u merr shqiptar, ishte planifikuar për të bërë bypass dhe bëhet rrugë që u merr shqiptarëve 300 milionë euro. Ishte kjo logjika që më përmendët edhe për SPAK dhe funksionimin e saj. Absolutisht. Nëse ata dalin te kjo pikë, atëherë e kanë kryer me sukses misionin. Kanë mbetur vetëm pothuajse 10 ditë deri në fillim shtatori që ne e presim të jetë muaj i rifillimit të zhvillimeve në politikën shqiptare. Është përfolur që do të vinë përfaqësues të OSBE-s, përfaqësues nga Bundestagu gjerman, që ndoshta do të jenë ata formula për zgjidhjen e krizës. A besoni se do të jetë kjo? Unë besoj se presioni ndërkombëtar do bëj punën e tij, por presioni ndërkombëtar individual, domethënë delegacioneve
është gjë dhe presioni ndërkombëtar i eventeve që na presin është edhe një gjë tjetër. Në këtë drejtim kjo qeveri nuk më duket të shqetësuar për eventet që na presin. Nuk le të kuptohet që ka problem që mund të mos marrë statusin e vendet, nisin e negociatave në tetor. Nuk kam parë ndonjë shqetësim. Prandaj duhet ju pyes, duket sikur presioni ndërkombëtar së fundmi është përfillur nga të gjitha palët. Deri në këtë momente po. Edhe ata nuk janë angazhuar, por ky presion i afateve, i deadline-eve që duhet ta theksoj edhe një herë, ose marrja e detimit ose bëhes në janar. Kjo qeveri nuk po le të kuptoj që e ka shqetësim nga kjo situatë. Ndoshta do shohim zhvillime të tjera deri në shtator, nuk e di. Unë ju falenderoj për analizën që sollet sot. Ju falenderoj edhe juve. Ndërkohë, Shqipëria pritet të goditet nga një tjetër valë të nxehtit. Enjtja dhe premtja kësaj jave do të jenë ndikimin e të nxehtit afrikan, me temperatura që do të shkojnë deri në 40 gradë. Sinoptikanët tregojnë për qytetet që do ta ndjejnë më shumë vapën dhe si do të vijojë dhe muaji shtator. Nxehti afrikan pritet të godas për herë të katërt Shqipërinë. Vala e të nxehtit do të regjistrohet e njëjtën dhe të premten e kësaj jave, me temperatura që parashikohet të shkojnë në 40 gradë Celsius. Sinoptikanët tregojnë për Radio CNN se Tirana, Elbasani, Shkodra, Fushkruja, Berati dhe Fieri janë qytetet që do të preken më shumë nga nxehti afrikan, ndërsa në zonat bregdetare termometri nuk do t'i kalojë 36 gradët. Po ashtu si 3 goditjet e tjera, edhe kjo valë nxehtë do të jetë afat shkurtër. Ditët e fundit të gushtit do të rikthehen temperaturat tipike të stinës së verës, por vapa nuk do t'ikë me gushtin. Sinoptikanët thonë se edhe shtatori do të vijojë të jetë i nxehtë dhe me ditë të favorshme për plazh. Për kontinentin evropian, vera e aktiviti është jo vetëm e nxehtë, por edhe e thatë. Madje sinoptikanët konfirmojnë se 2019 plotson 5 vjeçarin më të nxehtë në historinë 150 vjeçare të matjeve globale. Kryeministri Rama promovoi punimet në rrugën e Kombit si një reagim për të gjithë ata që po ankohen për trafikun gjatë këtij sezoni turistik. Edhe pak punë, ditësh dhe gjysmëngjela dhe tashmëkra me një këmbë në rrugën e Kombit, ku vargu i makinave mblidhej për vite si në grykën e shishes dhe aksidentet ishin të vazhdueshme. Do të jenë 7 ura spektakolare të hapura në të dyja krahat për qarkullim, shprehet kryeministri i vendit Edi Rama. Ndërkohë, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nënshkroi marrëveshje koalicioni parazgjedhor me Partinë Socialdemokrate. Pas firmosjes së paktit, Ramush Haradinaj tha se është i hapur për bashkëpunim edhe me forca të tjera politike. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës nuk do të garojë vetëm në zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Partia që drejtohet nga kryeministri i dorëhequr Ramush Haradinaj arriti marrëveshje koalicioni parazgjedhor me Partinë Socialdemokrate të Shpend Ahmetit. Pas nënshkrimit të paktit, Haradinaj nuk i mbylli dyert një bashkëpunimi të mundshëm me partitë e tjera. Jemi pashtu që subjekte tjera politike që kanë pikpamjet e veta për ecën përpara, të ndëgjojnë, pra nuk keni mbyll dyert, por të ndëgjojmë mendimet e tjerëve. Po ajo që po bojmë dhe që mendoj që është e vërejshme dhe po vërtetohet sot, ne nuk po presim për askujt, pa ne po krijojmë postin e fitores. Ahmeti në fjalën e tij tregoi edhe disa kushte të marrëveshjes parazgjedhore. Jemi dakorduar që ne të garojmë një listë dhe bardhësi kësaj liste do të jetë kandidati i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, në këtë rast do të jetë zoti Haradinaj. AK dhe PSD do të harmonizojnë një program qeverisës të përbashkët për zhvillimin e Kosovës, ndërsa lufta kundër korrupsionit do të jetë në qendër të tij. Emmanuel Macron dhe Vladimir Putin folën për mundësinë e negociatave të reja për t'i dhënë fund konfliktit në Ukrainë. Megjithatë, gjatë takimit të zhvilluar në jug të Francës, dy udhëheqësit u përplasën për Sirinë dhe protestat në Rusi. Presidenti francez Emmanuel Macron dhe homologu rus Vladimir Putin folën për mundësinë e negociatave të reja për t'i dhënë fund konfliktit në Ukrainë, por gjatë takimit të zhvilluar në jug të Francës, dy udhëheqësit u përfshin në replika sa i përket çështjes së Sirisë dhe protestave të brendshme, duke u referuar manifestimeve të zhvilluara në Rusi që u shoqëruan me ndalimin e kandidatëve të opozitës në zgjedhjet lokale. Macron kishte një kërkesë për homologun. Qui permet à la Russie
Këtë verë ne bëm thirrje për liri për të protestuar, për liri të fjalës, mendimit dhe për të konkuruar në zgjedhje, gjë që duhet të respektohet plotësisht në Rusi, si në çdo vend tjetër antar të Këshillit të Evropës. Ndërsa fillimisht presidenti Putin u duk sikur e injoroi komentin, ai e kundërshtoi menjëherë Macron pas një pyetje vijuese rreth protestave në Moskë. Jam i ftuar këtu dhe ndihem në siklet ta them këtë, por pyetja juaj më detyron. Ne të gjithë i pam protestat e jelekëve të verdh. Sipas vlerësimeve tona, 11 persona u vranë dhe 2500 të tjerë u plagosën. Ne nuk duam që gjëra të tilla të ndodhin në kryeqytetin rus. Por kreu i Elizes u kundërpërgjigj se krahasimi me Francën ishte i pasakt, pasi siç tha, protestuesit e jelekëve të verdh mund të marrin pjesë në zgjedhje. Ndërkaq dy presidentët lanë të kuptohet se këshilltarët e tyre do të zhvillonin bisedime të mëtejshme për mundësinë e një samiti katërpalësh me Ukrainën dhe Gjermaninë. Takimi i cili shënon përballjen e shtatë mes të dyve që kur Macron u zgjodh president në 2017, është pjesë e përpjekjeve për të përmirësuar marrëdhëniet mes dy vendeve, i zhvilluar vetëm pak ditë para se Macron të pres samitin e G7-s në jug të vendit. Takimi i jep gjithashtu mundësinë kreut të Elizes të pozicionojë veten si udhëheqësi më i fuqishëm i Europës. Mekanizmi frenues në kufirin irlandez është antidemokratik dhe i papërdorshëm. Kështu pretendon kryeministri britanik Boris Johnson në një letër dërguar zyrtarëve të Bashkimit Evropian, me të cilën kërkon edhe njëherë negocimin e një pakti të ri për Brexit. Mekanizmi frenues në kufirin irlandez duhet të hiqet nga ujdia aktuale për Brexit pasi është i papërdorshëm dhe antidemokratik. Kështu shkruan kryeministri britanik Boris Johnson në një letër dërguar presidentit të Këshillit Evropian Donald Tusk. Shefi i qeverisë së Londrës thekson se backstop që synon të shmang vendosjen e një kufiri të ashpër rrezikon të minojë procesin irlandez të paqes, nëse kjo pikë do të hiqej nga marrëveshja për Brexit. Johnson pretendon se parlamenti do ta miratonte atë. Koha po përfundon, por Mbretëria e Bashkuar është gati të lëvizë shpejt. Dhe duke marrë parasysh terrenin e përbashkët të vendosur tashmë, shpresoj që edhe Bashkimi Evropian të jetë gati për të vepruar shpejt. Në letër Johnson thekson se mekanizmi frenues kufitar shkel sovranitetin e Britanisë. Kryeministri propozon gjetjen e një zgjidhjeje fleksibël dhe kreative për të shuar mosmarrëveshjet që kanë shkaktuar kjo pikë. Brukseli nuk i është përgjigjur ende letrës së tij. Megjithatë, Bashkimi Evropian ka theksuar vazhdimisht se mekanizmi frenues duhet të jetë pjesë e marrëveshjes për Brexit dhe se kjo ide nuk do të ndryshohet. Në krah të Brukselit qëndron edhe Irlanda e Veriut, që mbështet plotësisht paktin e arritur nga ish-kryeministria Theresa May. Gjermania do të pranojë mbi 100 fëmijë të luftëtarëve të dyshuar të ISIS e gjithashtu 10 burra e gra në atë që do të jetë riadhesimi më i madh i shtetasve me lidhje ekstremiste. Agjencia e lajmeve DPA raportoi se autoritetet kurde dorëzuan 4 fëmijë në konsullatën gjermane në Erbil ditën e hënë, në pamundësi për të menaxhuar 10 mijëra personat që dyshohet të kenë lidhje me shtetin islamik. Administrata autonome e Veriut dhe lindjes së Siris i ka kërkuar komunitetit ndërkombëtar të mbështesin bashkombësit e tyre. Mbi 11.000 gra e fëmijë të huaj jetojnë në kushte tepër të vështira në kampe të posaçme në veri të Siris. Sipas Human Rights Watch, Gjermania nuk ishte pranuar deri më tani të afërm të luftëtarëve të ISIS, por gjykata administrative në Berlin vendosi që muajin korrik që qeveria të niste me riadhesimet. Është cilësuar si pa precedent zjarri që ka përfshirë ishullin e Gran Canarias në Spanjë, mbi 9.000 vet janë evakuar, ndërsa flakët vazhdojnë të përhapen në 2 fronte, të ushqyera nga erat dhe temperaturat e larta. Vazhdon të digjet ishulli Gran Canares në Spanjë, të paktën 9.000 vet janë evakuar si pasojë e zjarrit që shpërtheu të shtunën, e që po përparon në 2 fronte të zonës malore të ishullit. Përpjekjet për shuarjen e flakëve po pengohen nga temperaturat e larta, erat e forta dhe lagështia e ulët, ndërsa autoritetet flasin për një tragjedi të paprecedent mjedisore. Rreth 14 avion dhe helikoptera, ashtu si dhe 700 zjarfikës janë mobilizuar në zonë. Deri më tani zjarri i ka kursyer zonat rezidenciale dhe ato të frekuentuara nga turistët, por është përhapur në parkun natyror të Tamadava, ku gjenden pyet me pisha më të vjetra të ishullit. Më thanë se duhet të zhvendosesha, se duhet të dilja menjëherë për shkak të zjarrit dhe veçanërisht tymit.
ishte shumë nxehtë. Mendoj se më shpëtuan pasi bëra gjithçka që më thanë. Nga një anë më vjen mirë që zjarr fiksit po bëjnë gjithçka për të vënë në kontroll zjarrin, por nga ana tjetër ndihem keq për katastrofën që po ndodh. Në disa zona flakët ishin aq të larta sa avionët që hedhin ujë kishin të pamundur të operonin. Zjarri nisi pranë qytetës së Tejedas. Gjatë natës zona e prekur u zgjerua nga 3400 në 6000 hektar, ndërsa u raportuan për flak deri në 50 metra lartësi. Autoritetet lokale kanë kërkuar ndihmë nga qeveria qendrore. Mbi 170 zjarrfikës po luftojnë me flakët edhe në qytetin spanjoll të Esteponas në rajonin e Andaluzis. Shohim dhe të rejat në sport. Klubi i Kukësit ka mbyllur bashkëpunimin me futbollistën e kombëtares Valdet Rama. Nën kampionët e vendit nuk kanë mundur të gjejnë gjuhën e përbashkët për të rinovuar me sulmuesin 31 vjeçar i cili u transferua me shumë bujë në kampionatin shqiptar. Klubi Verilindor bën me dije se futbollisti sheh Gjermaninë si destinacionin e radhës, por pa asnjë emër konkret skuadre. Humbja në finalen e Superkupës së Shqipërisë përballë Partizanit ka vënë në lëvizje drejtuesit e Kukësit që kërkojnë të zëvendësojnë cilësitë e Valdet Ramës në sulm për të rivalizuar kampionët. Kristala Baza, i cili sa vjen i largohet Bardhebluve të Tiranës, është një nga pistat e mundshme dhe që Kukësi mund të përballojë sa i përket shpenzimeve. Edhe pse nisën kampionatin me një fitore 4-0 kundër një rivali si Chelsea, Manchester United nuk ka ditur të gjejë vazhdimsinë. Në javën e dytë të Premier League, djajtë e kushtë u ndalën një barazim 1-1 në transfer përballë Wolves. Skuadra e trajnerit Solskjaer ishte ajo që kaloi e para në avantazh me anë të Anthony Martial, por avantazhi nuk zgjati shumë pasi vendasit vendosën ekuilibrat me golin e mesfushorit Ruben Neves. Pogba gjeti shansin e shkëlqyer në pjesën e dytë për t'i dhuruar Manchesterit fitoren, por gaboi nga pika e bardhë duke lënë rezultatin të pandryshuar deri në fund. Antonio Conte nuk mjaftohet vetëm me sulmuesin Lukaku për repartin e sulmit. Pas rinovimit të Edin Dzeko tek Roma, Inter tashmë ka vënë në shënjestër sulmuesin e Manchester United, Alexis Sanchez. Zikaltrit ofroi 20 milion euro për futbollistin dhe tashmë mbeten në pritje të një përgjigje nga djajtë e kuq për kalimin e tij në Milano. Sanchez do të përfitojë deri në 6 milion euro në sezon, shifër e cila bashkangjitur me dëshirën e lojtarit për të rikthyer në Serin A, do të kthejë në realitet këtë operacion. Orët në vijim janë vendimtare për të ardhmen e futbollistit, me United që kërkon të marrë maksimumin nga shitja e tij duke pësuar dhe për rënjen gjatë formës në sezonet e fundit. Dremitja gjatë ditës është një kënaqësi nga e cila shumë kanë vështirë të heqin dorë, por sipas një studimi të ri, nevoja e tepruar për të fjetur gjatë ditës mund të jetë edhe një simptom e hershme e sëmundjes së Alzheimerit. Shkencëtarët krahasuan trurin e 13 personave, të cilët kishin pasur sëmundjen dhe kishin vdekur prej saj, me trurin e 7 të tjerëve të paprekur nga Alzheimer. Studiuesit u përqendruan kryesisht tek ato pjesë të trurit, të cilat luajnë një rol për të na mbajtur zgjuar gjatë ditës. Ata thanë se kishin zbuluar degenerim të gjithë zinxhirit, të cilët ndihmojnë të rezistojnë gjumit me pacientët të cilët kanë Alzheimer. Për këtë arsye, shkencëtarët arritën në përfundimin se ka një lidhje më të drejtë për drejtë biologjike mes sëmundjes dhe nevojës për të fjetur gjatë ditës. Është momenti të rishohim edhe një herë zhvillimet kryesore të kësaj hapësire. Askush nuk do t'jeti paprekshëm. Ambasada amerikane video informuese mbi funksionimin e strukturës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. SPAK i pavarur dhe i depolitizuar do të ndjek penalisht korrupsionin e zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të lartë, është mesazhi i saj. Të enten dhe të premte na pret një val tjetër të nxehtit afrikan me temperatura që do të shkojnë deri në 40 gradë, por vapa nuk do të ikë me gushtin, thonë sinoptikanët. Replika mes Putin dhe Macron gjatë takimit të zhvilluar në jug të Francës, kreu i Elizes si kërkoi homologut të respektojë të drejtën e qytetarëve për të protestuar, por Putin u kundërpërgjigj se nuk dëshiron manifestime si ato të jelekëve të verdhë në Rusi.
Juventus pranë mbledhjes së Neymar, 100 milion euro plus Dybala. Torinezët kanë poshtur konkurrencën e Barcelonës dhe Realit të Madridit. Parisi gati të jap dritën jeshile për këtë transferim. Kjo ishte e gjitha për ditarin e orës 13. Unë ju falenderoj që na ndoqët bashkë ndajmë këtu. Ju vazhdoni që qëndroni me A2 CNN. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.